Në qytetin e Shkodrës u zhvilluan këto ditë kampionati kombëtar të boksit për moshat U16 dhe U18, si dhe Kupa e Shqipërisë për të rritur. Por ndërkohë pjesë e këtij aktiviteti ishte edhe kampionati kombëtar I boksit për femra. Në praninë e publikut shkodran, gjyqtarisë qendrore si dhe me prezencën e vet presidentit të Federatës Shqiptare të Boksit, Florent Kalivopulli, në ring janë ngjitur dy boksierët e para shqiptare, Arbakuçi e Vllaznis dhe Marcela Shimaj e Flamurtarit të Vlorës. Ndeshje kjo e vlefshme për peshën deri në 51 kg. Që fiksojnë edhe të parin duel të boksit për femra duke u futur në histori si kampionati par I boksit për femra në Shqipëri. Ndeshje kjo e fituar nga boksierja e Vllaznis Arbakuçi, e cila kishte për trajner babain e saj, ish boksierin kampion Jetmir Kuçi. Gjithçka që nuk në Shkodër për herë të parë, edhe është një diçka që nuk është habitat që është bërë për herë të parë boksi, por si kampionat. Kampionati I femrave zhvillohet pikërisht edhe në Shkodër me moshat 15-16 vjeçare. Unë mendoj që I këtu fillon rrisia. Ashtu si kanë filluar gjona të tjera, po fillon edhe boksi. Unë mendoj që hapet e para janë, nuk është se s'ka boksierë në Shqipëri, ka, po si iniciativë dhe si hapi por fillon me ekipin, domethënë me kampionati që zhvillohet shqiptar, pikërisht bëhet në Shkodër, edhe ekipi Vllaznis merr pjesë me vajzën time Arbakuçi. Një vajzë tjetër që pavarësisht se edhe ajo është përfaqëson ekipin e Vlorës. Tash jena pritet të 2023-shit që të fillojmë me të gjitha grup moshat që nga pionjert, moshat junior, me kadet edhe senior, po ashtu që unë mendoj që për LC ditën, për në aktivitet LC dita sele, në aktivitet në kombëtare. I kënaqur për këtë moment historik të boksit për femra është edhe presidenti Federatës Shqiptare të boksit, Florent Kalivopulli. Për herë të parë sot startoi për 16 vjeçarët edhe kampionati kombëtar I të rejave. Sigurisht ishte vetëm një ndeshje, por menduam që të startoj me një ndeshje dhe shpresojmë që në aktivitetet e ardhshme kjo risi të jetë më e madhe, më e plot dhe të kemi pjesëmarrje nga gjithë ekipet e Shqipërisë. Jo më kot edhe këto aktivitete u lanë dhe u vendosën që të zhvillohen në qytetin e Shkodrës. Qyteti I Shkodrës e ka startuar gjithmonë boksin tek ne dhe nuk kishte se si të ndodhte ndryshe. Që mos ta bënte edhe aktivitetin e femrave të parë këtu. Pa harruar që kemi Elcidita Selej, një medaliste europiane, dhe tani vajza e trajnerit shuar Shkodran Jetmir Kuçi starton me 16 vjeçarët. Në këtë mënyrë krahas futbollit të meshkujve si dhe atij të femrave që piknisjen e kanë në qytetin Verior, Shkodra kështu merr autorsinë e ndeshjes së parë të kampionatit kombëtar të boksit për femra, duke u futur në histori edhe për këtë lloj sporti.